Është rivarrosur sot në fshatin Racaj të Gjakovës trupi pajet I Liridona Ademaj, e cila u vran mbrëmjen e 29 nëntorit në Prishtinë. Ademaj ishte varrosur fillimisht në fshatin e bashortit të saj në Cërmjan. Liridona Ademaj u vran në rrugën Dalip Al-Shiqi të kryeqytetit të Kosovës. Deri tani janë arrestuar 3 të dyshuar për organizimin e vrasjes së saj, ndërta edhe bashortin e Imurseli, I cili dyshohet se I pagoi 30.000 euro granit plavës për të ekzekutuar 30 vjeçaren. Për ngjarjen është arrestuar edhe nipi I Murselit, Kushtrim Kokalla, ish pjesëtari I FSK-s. Gjykata themelore e Prishtinës në seancën e ditës së diel vendosi masën e paraburgimit ndaj 3 të dyshuarve për vrasjen e Ademajt, ngjarje që nxiti reagime si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri.